Këtu poshtë edhe zbrida se kemi pasur ditë ngarkuar në PS dhe ndërkohë po pres orën që të mikpres këtu kolegët tuaj nga Prishtina, me të cilët kemi një debat dhe do shfrytëzojnë mjediset e këtushme. Kështu që më pyesni çfarë prisni dhe çfarë kërkoni nga unë dhe unë t'ju përgjigjem. Kryeministri, presidenti i Republikës u ka lënë afat deri 15 marsi, në rast se nuk do të merret parasysh dekreti i tij, atëherë do shpërndaj parlamentit një gjë kërkuar nga populli sipas. Ku është e reja këtu? Fa se mos kishte ndonjë tre. Ndërkohë që sot Komisioni Europian i Riu ka dhënë rekomandimin për hapjen e negociatave për antarësim të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, duke publikuar një progres raport që ka një rëndësi të veçantë, jo vetëm se Komisioni i Ri jep rekomandimin, por sepse Komisioni i Ri dhe rikonfirmon, madje përforcon me rekomandimin e tij, rekomandimin e Komisionit të kaluar vitin e shkuar. Ky është lajmi për mua sot. Dhe ndërkohë, ka dhe një koincidencë që ju besoj e keni vënë re. Shkojmë në Bruksel, marrim një mbështetje të jashtëzakonshme, arrim një sukses të jashtëzakonshëm, duke siguruar për njerëzit që janë më në hall financimet për ndërtimin, madje duke te kaluar çdo pritshmëri të këtushme dhe duke krijuar për mes asaj mbështetje financiare, një bazë për një hov të ri ekonomik, dhe po atë ditë, presidenti, që president sot s'ka asgjë, del dhe shpërthen për para jush si një minë e programuar pikërisht për të bërë atë gjë atë ditë. Sot në Bruksel del një raport që minimalisht duhet ta gëzonte një president të Republikës, por që ta hidhëronte në pikën që të rishpërthejë përpara të gjithëve, kjo është në fakt për të qarë, pavarësisht se unë qesh, sepse për mua është diçka krejtësisht e pritur dhe jo befasuse. Nuk do ta marr parasysh majoranca nëse presidenti firmosin dekret për shkarkimin e parlamentit, për shpërndarjen e parlamentit. E kam thënë kohën parë, zgjuat i rikthehem ti debati. Presidenti i Republikës nuk mund të firmosë dekretet e tilla, ndërsa i liri që s'ka asgjë për presidenti më dhe që sot ka çelur faktikisht një fushat brenda opozitës, mund të firmosi dhe një dekret për të shpallur luftë Shtetet Bashkuara, por parlamenti nuk do ta njohë. Këtë kryeministri sot diskutuat për amnistinë totale që keni deklaruar për deklarimin e pasurive për shqiptarët si brenda dhe jashtë vendit. Ka një plan konkret? Do flasim për këtë në vijim, patjetër që kemi një plan konkret, por lajmi i mirë sot është që Shqipëria reale ka marrë një tjetër mbështetje zakonshme në Bruksel. Ndërkohë që Shqipëria e cila po bën gjithë të progres, po bëhet gjithmonë më shumë një problem për ata që u mblodhen sot në shesh. Dhe lajmi i keq sot është që Partia Demokratike u kthye në një servis figurantësh për presidentin. Faleminderit.